Po, që janë vënde? Që është pak kështu si me ujë, kam përshtypjen ndoshta ku kam qenë unë ka qenë ashtu. Faleminderit. Përshëndetje. Mund të shtatë një minutë? Jemi në zonën nga shkolla Arsakio. Ne po bëjmë disa pyetje për të marrë sa më shumë. Po. Po bëjmë disa pyetje për të marrë sa më shumë një urim mbi aftatën e Durrësit. Keni qenë ndonjëherë? Është mjaft i bukur dhe mbahet si një nga aftatë më të mëdhenj në Ballkan. Na falni. Mund të bëjmë dy pyetje? Kam dhe shumë keq fit. Përshëndetje. Mund të shetë sa një minut? Në të falë, nuk flas mirë shtip. Where are you from? Austria. Oh, that's nice. We want to ask some questions about... The amphitheater of Durrës. The what? Of Durrës. Yeah. Amphitheater. Ah, okay. And do you know anything about it? Well, I've been there once, yeah. Did you like anything or were you impressed by something? I was surprised that there is an amphitheater like that. And I think you, like, when you're very close to it, yeah, you can't even see that there's an amphitheater because there are so many large and big houses next to it. So it's just kind of hard to find, actually. But did you like it? Yeah, I like it. Yeah, I really liked it. Because of that, he's in big danger nowadays. Okay, because there are all the buildings. The houses, I see, I understand. Okay. Yeah, thank you so much. Jemi nga shkolla Arsakio dhe do të mund të flasim nëse jeni amfiteatrin e Durrësit. Keni shkuar në një? Faleminderit. Jemi në zënës nga shkolla Arsakio dhe do të mund të flasim nëse jeni në amfiteatrin e Durrësit. Keni shkuar në një? Qëfar ju ka përpër studimit? Faktisht është shumë vjetë edhe historia e ti. Është dështuar prafësisht 2000 vjetë më përpara edhe nga një përëndorë në matë, Trajani. Ne si shkollë kemi marë përsipër që të bëjmë të një publiku për ndajtë. Faleminderit! Jemi në zënës nga shkolla Arsakio dhe do të mund të pyesim nëse jeni në amfiteatrin e Durrësit? Kina kalduar, nuk kemi pikë për moment. Ok, pëndit. Jemi në zënës nga shkolla Arsakio dhe dëshojmë të bëjmë sa pyetje në ndje marë fjatën e Durrësit. Dini ndonjë gjë ose e keni vizituar ndonjë herë? E dini që është amfiteatri më i madh në Ballkan? Do me thënë, ne po përpiqemi që ta përhapim sa më shumë mesazh mbi amfiteatrin, që sa më shumë njerëz ta vizitojnë. Duke qenë se sot rrezikohen. Gjithsesi, shumë faleminderit për kontuaj. Lipon, aftar lenta tirana? Όπως είδατε, μερικοί ήξεραν το θέατρο, ενώ μερικοί όχι. Μερικοί ήταν ντροπαλοί και μερικοί δεν είχαν χρόνο. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα σας ξαναδούμε την επόμενη φορά στην εκπομπή μας, τι λένε τα τύρανα.